Të kemi në pyetje në YouTube, kanalin tim YouTube, faleminderit shumë. Thot një pyetje, a është më mirë me i kthy në USDT apo në BUSD? Unë zakonisht përdor USDT, besoj është njësoj apo ka ndonjë dallim. Sa përket exchange-it, dallim nuk ka, sepse një me një thuja shkon. Kjo, që të dyja, dhe më thonë, kryu njëtën procedur, janë kryu më asesuj për exchange, që të thotë që përmesoj të mundesh me blej një kojen tjetër, edhe mundesh me shqit pashtu një kojen tjetër. Sa përket siguris, BUSD apo BUSD, ka më te për siguris e so ka USDT. Ta një shkujmë për shamëll të ledzojmë njërën për këtyre në artikullëve këto, e kemi në gjuhën angleze këto, si do qoftë e kam për këtyre në gjuhën shqipeve që ta kuptan edhe jo. Dhe çfarë bën BUSD dhe USDT të ndryshëm? Pra, BUSD në mënyrë rutinore i nështruhet auditimeve në fali për të garantuar sigurinë e ti. BUSD përfundon auditimet mujore përmes firmës së auditimit vedhëm për të siguruar që furnizimi i BUSD përputhet me paratë në bankë që lidhen me këtë token. Me gjithat, USDT nuk i nështruhet një praktike auditimi aq rigoros. Pra se për këtë siguris, është më mirë BUSD. Unë gjithmoni trembe një USDT-së nëse ndonjëherë ka mundësi që të falimentoj sikur UST-ja. Nëse diso e dini për këtë kohen UST, pastaj e kanë kalu edhe C-jë në fund, po ka qenë vetëm UST. Edhe kjo ka qenë njëre prej exchange-eve që ke mujt me blej përmes këti, dhe më thonë kojina, dhe sa tash ka ro, edhe kishte një ro me dhe shumat modhe, po tash gradualisht, dhe më thonë i ka djek djeso të zara, edhe besoj që kjo do të munduhet të arri e vetëm e kohen që mundet me posë ma shumë siguri që do të shkojnë në $1, është kjo dhe më thonë UST-C. Qëllimi kësojnë në besoj do të munduhen prapë që të kthejen në pikën ku kanë qenë, edhe pastaj të përdoret si exchange, sikur USDT të BUSD të përdoret edhe kjo në atë mënyrë, sepse soher bëjnë këta exchange, atëhere e nori një përqindje shumë të vogël, po sa dhe vogël të është, so blerë dhe shqitje bëhen brenda dite, këta mund me fitu jetë zekë një shumë. Pra ndaj për them se e mira e USDT-s e këti kujinë, më fale ku e ishëm këto, për që përmënduna me kalu dhe me thonë USDT, e mira e USDT-s së në këtë ras është se ky coin ka ma shumë me të, dhe më thonë mundu me bo blerë dhe shqitje. Shumë herë në për platforma tjera jashtë Binance, ki problem me blebi me BUSD apo BUSD, do të me përdojnë USD të për me ble atë coin. Pra, jashtë platforma në Binance nuk mund, dërsa kjo, ky coin është i Binance, edhe shumë i cenrosit dhe më përdojnë vetëm brenda Binance. A është e mirë për dere sa ti mundesh me blej kojina, se ko disa kojina që nuk mundesh me blej me BUSD, vetëm me USDT. Pra ndaj për dere sa, ajo është prezente dhe mundesh me blej, por shamës shkujmë na një kojin, pa zëm, pa e morrim, përshka që shumë shqiptor e njufin Shiba, atër e pa është foqë Shiba kësisoj. Për momentet të regon dhe me thonë me qëfar mundesh me blej, na po shkujmë na vetëm këtu tek Binance, se më duke të zinë, nuk është foqë i mirë ajo, edhe po e shkrujmë SHIB. Kësi rosti, edhe nëse shkrujmë në trade, atër ka mundësi me nash foqë me BUSD. Pra, po nëse shkrujmë këtu SHIB, atëherë e shfoqë, thëtë mundësh me blej me USDT, të parë në qëtë, BUSD e dyta, pastaj BRL me euro, me tërë i audë dojgjë me BNB, pra ke mundësi me gjithë këtu kujina me blekët. Pra të rekomandën që me cilat mosh me blekët. Pra ndaj nëse kjo gjindët në list, po shamë të shkru në BUSD, atër ju kësha preferu blene me BUSD. Po ashtu e shqitni edhe me BUSD. Pse? Sepse kur të vijet e konvertimi i BUSD-s, kretë që farduhet ju shkoni në wallet, tek BUSD klikoni convert, edhe konvertoni ato në USDT kur do që ju dëshironi, pa problem fare, pro e konvertoni shumë shpet aty për aty brenda sekundave. Besoj që mjafton kë spjegim pikat shkurta sa përket USDT ose BUSD,
tani qëtë dyja, si që thash, e kanë të mirat e veta. USDT është exchange ma i fuqishëm në aspektin me çdo coin tjetër mundesh me ble, ndërsa me BUSD nuk mundesh me ble çdo coin. Pra, në Binance ke mundësi një pjesë e madhe të coinave të blesh, po në platforma tjera nuk ke mundësi. Prandaj duhet me përdor USDT. Vetëm Binance nëse bën exchange, unë ju kisha sugjeru përdorni BUSD. Nëse në exchange atëherë duhet patjetër të mund të përdorit USDT. Kaq, faleminderit.